Është Elmaja gjallë, o bir. Se sa ka që ka hap GoFund. Unë kam Jo, hap për 5 vite, hap Elmaja kam 30. shumë respekt nga Hazër, më shumë enorme. Ure u stre është që jam i vetë u së rruj karin pras që TikTok ja u shirot nga i pari e deri ke i funit nuk më ha kari pras ki. Unë tërgoj realitetin, mu më qam thot truni më flet goja, qam bëjnë flet goja, unë nuk them qam tha kim qam thaj. Po, fix. Kash, për ne su plotsu GoFundi, sepse profesori i thash, unë shqiptarëve t'ju tërgoj se sa lek kam marrë, edhe u tërek nga GoFundi, ropqimi. Kash, Nuk e di këtë pjesë fare, me thonë drejtën. po ta tërgoj unë. Po, s'kam marrë pjesë aty te GoFundi, jo, thënë drejtën. Nuk e di fare, vëlla. Po ta tërgoj unë, mërë la. Po, besoj, po, 15 besoj, hapa po. unë. Nuk e di. 15 hapa, e vdek nana edhe për Fabe Dushkun, vdek nana, unë hapa 20, kur e hapi Fabe Dushkun, vdek familja, përshat kuran, pasha këtë natë sonte, aja hapi 30. Vdek nana, të se ta rreni fjalë, që se flas prej nati, O, ta o, besoj, Zot, o, këtë vëlla, muaj ta besoj. O, Klajt, s'ke në pse të O, besosh, ta këtë muaj besoj. Ramazani, mos e pasha familje, Po unë mirë, kam hapi 20. pse Fabe hape Dushku hapi shumë atë 30. kuti? E, pse hape shumë atë kuti e doje 20 për shembull? Sepse do që ti mori lekët vetë, për nuk e di për çfarë hapen. Se kështu është. Po e tani mos e merr profesori Aropshim. Me si profesori di shoh 5000 pound. Thuj Jo, pak. më jo, se o, jo, mos e shaj Profesori, profesorin tuaj, burr. profesori Aropshim. O, Vajti, vlla, unë e mos- lidha me një vajt. O, Klajt, mos të shaj profesorin tuaj, zemër, vllai, sepse unë profesorin Pret kam pak, marrë unë qafë. isha i njohur me një vajzë këtu në Londër. Po, Gjatë shpjegoj, unë isha njohur me një vajzë këtu muslimane këtu që falet 5 vakte këtu në Londër. po. Edhe futa kontakt me profesorin, se thash profesori burr a musliman thash dhe nuk i shkru budalliqe kështu. Po. Profesori sa i thash kontaktin e asaj, a kupton? A e kanë pre me të vërtet, a është e vërtet si ka ndodhur këtë ngjarje? A kupton? Po qa merresh ti me atona, ajo vari karin, mbas 2 ditësh është. Jo, Unë i kam me mesazhe këtu ore. Qa thue? Dhe këtë në krah tjetër rritë me mu GoFundi, GoFundi, futi dhe 5 pound. Profesori Aropshim gjo muare, për kokë në nëse ka njëri më të lik në këtë botë, është babale dhe profesori në zemër në shpirt për kokë nanës re. Unë se them prej nati, pasha Allahun, pasha, me vrap Zoti këtë muaj Ramazanin që se Klajt Kurti flet prej nati. Vdek nana janë ti njerëzit më të lik që ekzistojnë sot për sot TikTok, pasha kokën e saj nanës, mos e pasha familjen, Dëgjoj, mos vllai. e kthefsha kur shtëpi Ore time. të besoj, ore të besoj me ca gjëra, po dëgjoj, vllai. O, Nuk janë e ti di njerëzit tash, më të lik, po mos unë e për besoj, vete, më para profesori- besoj, më Jo. para besoj haspit tat, se sa i beson babanë Ore se dakor nuk i besoj njeri, jo nuk i besoj asnjë, por profesori O unë dhe nuk kam gratë qafë. për kokë nanës ta japin gruan si profesori, si babari motrën, t'i japin të dim, t'i japin familjet për t'i shi për lekë. Ngjo Klet Kurtin e. Ta se di unë me thënë drejtën. O ta them unë e për shallah unë e. Unë e kam me fakt o bir. Ta nuk e di, po babalja boni gabim ram, babalja. Ore bëni gabim, Po, gabim. ore shok t'ja kthej përgjigjen plasi kaj sa Nuk e ktheva se ishe me profesori, se unë di me ja kthyu. Po kush ja shiu, profesori e batoja sikur ato bën me Po ne, një tjetër nuk ja privat. që- ktheva. Se unë do që ja ktheva i herë, po e lash. E kupton? Jo, e punit fare, Po, po. punit fare. Ai radh pare që se e qumë profesorin shok, shok, shok e shok. Ose ka fjala janë kushëri. Po prite O, ta pra, ore garantoj. kushëri, thosh Ta garantoj se qa po babalja, babalja, babalin rrin këto kurvat për fami, rrin këto kurvat e TikTokut po. Babalja ka këto mabet me këto kurvat dhe qa bën ja shë profesorit për t'i shi profesori. Gjo mu se qa po se unë di këtë skenën. Pra babalja ka mabet me këto kurvat e TikTokut si i rrin për famë. A kupton? Edhe qa bën? Babalja i thot ik qi me profesorit dhe profesori u jep lek. Privat. Nuk e di se ç'a bëjmë. A e di ti, a e di unë. Ç'a bëjmë. Ty dash ti djegi, ty e dash mos i djegi, unë vërtetin ja tregova. Ta dash të puthen tash i të bëjnë ç'a dun. Mos më intereson kjo pjesë fare. Unë Po profesorin tash kam të kaj, tregu. babalja me profesorin ka një rrugë. Unë profesorin Babalja kam ma tregu pisa fare për se e famë, kam sha valla. Ja shet profesorit me i shi dhe nëpërmjet kurvave babalja i merr lekë dhe Nuk e di se profesorit. ç'a bëjnë këto. Unë profesorit i kam rënë qaf, e kam sha kot, i kam kërku falje. Unë Këtë e kam garantoj bo. se unë garantoj se 88% gratë të tiktokerave që janë këtu në TikTok vdesin për karin e Semit Dubai. E kam Fix. thënë para se ka 88% Jo, e ka thënë, e grave të 99% të shqiptarëve i kam bler me lek. I kam qim byth. Ore, nuk e di çka ka bëhe me lek e pa lek. Mu s'ka blet me lek asë gjë, mu më ka ofruar 100.000 pound për fytyrën, sa lek do në Klet Kurti. Mu më ka ofruar 100.000 pound për fytyrën, i kam bler shtëpi familjes dhe kash. Historia ime, mu Ti s'ka e blet bleve, asë gjë. ti e bleve shtëpinë. Unë e kam bërë 130.000 euro shtëpi shoku Po midis. po pra, aty rri. Po unë që më thoshë shaj këto, shaj këto, unë nuk i nuk e Ora, takoja. puna jote se qa bën edhe mus mus më thot kush shaj E për këtë shaj të, atë mu s'u këto shaj më ty. premtoj ai. E s'marr gjë Unë si të gjë. garantoj që unë të garantoj për babalin dhe profesorin që që munosh mi majt krahun profesorit, Jo, ta garantoj. për kokë të fëmijëve, që po ta them mos më zaf kjo nëse jashtë muaj Ramazani, se unë s'maj Ramazan, se unë pi duhan, se qef kam me e majt, po se maj, me thënë drejtën. Të betohem këtë muaj Ramazani, për kokë të fëmijëve, mos i paça fëmijët, unë s'maj krahun asnjë, thjesht kam nxjerrë të vërtetën vëlla. As e kam sha Samin, i kam kërku falje Klajdit për shembull që të kam sha vëlla, dhe të kërkoj falje, edhe ty të kërkoj falje që të kam nxjerrë motrën në shok. S'ke që kërko falje më shok. Jo, më jo, jam burru në shok se Unë kisha njerëz në operacion ti ti kishe nxjerr gabime fotografi. bën, e gjë, njeriu bën gabime shok. Unë të thash o shok, kam njerëz në operacion, edhe ti më nxorre fotografi, unë të thash, ne u shajtën për fajre karin, Bo, bo, Ka- jo, unë u shajta, ti su shajta unë, u shajta sepse u shajta jo për farin, jo, se farin unë punit fare, as se kam shok në jetë reale, thjesht e kam ndihmuar kështu ku ke qenë burg. E ke e ke parasysh. Po u shajta se thash mos shaj njerëzit tuaj, ke të unë se më vjen nënë mu. Kjo O, ka qenë këllon, inshallah nuk bëhesh për sheshat bardh, po bëre për sheshat bardh, do të mulin me gazeta këto, gjo mu, që të them. Po jo, më shok se nuk shitem më, unë o vllai im. Jo, qofse unë Jo do mu ta them, shitër, ja, unë të them, po bëre për sheshat bardh, to do të mulin me gazeta, atë me sheshat bardh nuk mulin, gjo mu. E di, unë e di. E di atë pjesën Ka se është di me talë. Unë jam bërë, unë nuk bëna për vetëm, Gjesi, i unë të nuk na bëna për çave sheshat ka, bardh, dhe se ke kish parë që shku, po ik se po të qiro, se ishe lë me të pidhe dhe ti. Ik, më na komento ma këtu se po ta qi racën. Rob qime. E mira është, a kupton, për zotin si djersa jote me punu i merr ato 20.000 lek në punë. Po në apo gjithë 30.000 ditën o vlla, jo, jo, marr marr 130 euro ditën. Po në gjithë ditën vlla jo. Nga mjezi deri Okej. në ditë. Me vdek nana nuk ka ma lek. Më, jo, Ma të pasha pasur se zotin, lek. pasha zotin është leku më i pasur ku djersitesh. Ta them me sinqeritet. Ku djersitesh e merr leku me djersi. Jo, vlla, marr lekun tim, unë s'du unë lek tjerëve, o vlla. Boll, u fokon, u fokon. Po arre këto se ke një 350 veta këtu. Nuk i po, për du kokë këto nanës. për kokë fëmijëve, o se kam tash kurrë audiencën, o Për vlla. zotin shto 370 veta si këtu si janë për kokë nanës janë mi ushqi motat O nga i pari vlla, tek i nuk i, fundit. o vlla, nuk i du fare këto. O janë mi Audiencën. ushqi motat nga i pari tek i fundit se po bënë me sheshat bardh vdek nana këto mbyllin adresën e s'dvina s'ke lajve me të thënë ngushëllime. Asnjë Gjo s'vjen. mu. Asnjë s'vjen. Jo, se ka dhe njerëz, ka dhe njerëz mirë. Nga Jo, i ka pari dhe tek i njerëz mirë, fundit. ka dhe Gjo mu. shok këtu. Ka dhe njerëz mirë. Edhe këto njerëz që janë këtu ne, edhe këto njerëz që janë këtu nga që që ua fut karin Semi, a kupton? Edhe vinë këtu të rrinë këtu se Jo, jo, po ka ti dhe ka dhënë njerëz, jo, Semi ka dhe lek njerëz tine. mirë, nuk janë gjithë, ka, nuk flasim Po për ti ka njerëz dhënë këto. Semi lek, asnjëri s'dje ke live, po si ka dhënë Semi, Semi lek tine dhe të vinë nga live i ty, shnet, ta them unë tamam. Jo, jo, ka dhe njerëz Unë mirë, o ushqi Klajt. motën 360 veta që jeni këtu, ua ushqi motrën Jo, nga i jo, pari tek i jo, mos fundit i që ju shaj, o Klajt. Po, se ka Te ju dhe kam njerëz pa mirë. ku ndodhi angjari mu që gëzoshi të gjithë. Unë ushqi nanë e motër 350 veta që jeni këtu. Jo, jo, a shumë mos i shaj, po i ik tash, i se e prishe gojën tash, ik se ka dhe shok ton. Hajde, përshëndes. Ka, ka i për lash. Edhe i falit ka ik për lash. Qa mi bo? Oj, sa ka gjetëre. O, që na ka gjetëre. Pa lënë vaj kajna, o. Amgjone, Ai. kuj, o Klajt, këto 350 veta të shifshin krejt motrën mu në pidh ku e ke o pidh rrapsh. Të shkërdhefsha të gjakun e familjes, o pidh, pidh mashkull, o të shifsha racën pidh, mos i shaj gjithë njerëzit, o të shifsha Bëri rrapsh. gab, bëri gabim. Motër shkërdhim, ta aqia të motrë, ta aqia të dibronen vrin pidhit unë, pidh Bëri motrë. ga- Bëri Mos i gabim. shaj prapë gjithë duhet shaj. shifsha rrap, ke qa kesh ka shaj privat njerëzit si ke. Shifsha rrap, mos i fut gjithë njerëzit me i thes, pidh motrë. Hika tani e vlla, truj zot Ik, fal. Ciao, ciao. Ciao. E bëri gabimin e, bëri kaj. Ja, i bie me monë në vështirë. E po di çik thot. Nuk është mirë me sha. Po, po, po. Gjithë bëj si të mirë të valla. Ec Elbasani përpara. O klon rrimi vetëm i prap vllapët, mbase ja s'fus njeri ma. Nëse po të fusësh kështu plas debati. Nuk fus njeri ma, varikaj. Vetëm këtë shokun tim të fus, nuk fus njeri. Se më kanë sjell me mira ftesa mu. Me fut... E bëri gabimin e vari kajnë. Rri, rri e me kartele, po.